Sorreme neve, nëse kifo pipi nalsis. Sorreme neve, nëse kifo pipi nalsis. Ledri Vullos i ështuar edhe një fan skuadxha karizmatik. Ky është trajneri Feronikelit Afrim Tovëllani që me ironi bëri një postim me titullin e këngës së Vullos pas fitores ndaj Vushtrisë. Aktualisht distanca e ekipit që drejton Tovëllani ndaj ndjekësit të parë Ajvalis është 7 pikë. Ky postim u pëlqyi edhe nga ndjekësi Ismet Munishi i Ajvalis që më njëherë i bëri dis atij me këngën Nderi i Kombit. Munishi me këtë postim përveç Tovëllanit prek edhe ekipe tjera dhe FFK-n, pasi që sipas tij nuk po garohet ndershëm në futbollin e Kosovës, ku në deklaratën e tij pas barazimit me Prishtinën përmendi lojë të blera e gjyqtar të blerë. Që janë blen ndeshët, blen refert, blen... Pas kësaj reagoi federata duke hapur procedur disiplinore kundër ti. Me gjithë thotë që ndodhen pas 26 javësh, Feronikeli po vazhdon marshimin në vendin e parë në tabel me 7 pikë më shumë se Hajvalia. Nikli i Tokit ka sulmin më të mirë me 38 golja, kurse Hajvalia e Munishit mbrojtjen më të mirë me 17 golja të pranuar. E golja shënuesi më i mirë i ligës nuk është i asnjërit nga ekipet më lartë, por nga Besa e Pejës. Kastriot Rexha me dy golat e fundit për Pejanët në fitoren 3-0 ndaj Drenicës është shënuesi më i mirë i Superligës me 12 gola. Edhe në fund të tabelës po luftohet fort, drita është në zonën e barazhit me 29 pikë. Dy ekipet e fundit janë Istogu dhe Vushtria, ku pas 26 ndeshjeve kanë mbledhur vetëm 24 pikë. Ky po konsiderohet si sezoni më interesant i pas luftës, e ku ekipi kampion dhe fituesi i kupës pritet ta përfaqësojnë Kosovën në Ligën e Kampionëve dhe Europa League.